ushtarake që njihnin se si funksionon, 23 vjeçare si funksionon. Ishte realisht ushtria e Saddam Husseinit kaq e fortë? Ushtria Saddam Husseinit deri në vitin, deri përpara operacionit të 91-shit, shkretirës, stuis shkretirës, Desert Storm, ka qenë një nga ushtrit, një nga 6 ushtrit më të fuqishme që ka pas bota. Madje në rajon, aviacioni dhe forcat e Saddamit kanë qenë pothuajse në vendin e parë. Patën dëmtim